Në redaksinë e emisionit Stop kam rritur një denoncim nga Fisi Mici, i cili jeton në fshatin Mazrek, vetëm pak kilometra larg kryeqytetit. Sipas pretendimeve të Fisit Mici, thuhet që është falsifikuar një vendim i Agjencisë Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, një vendim me numër 64 i dalë në vitin 2002. Jam drejtuar emisionit Stop për një problem pronash. Ne jemi banor të vjetër të fshatit Mazrek. Baballar tonë i kanë shpëllzu këto prona me krah, kanë në kooperativën bujqësore. Kemi disa vite, kemi qysh vitet 70-80 që jetojmë në këtë fshat. Me prishjen e sistemit, këto toka u ndanë për frym bazë komisionit të ndarjes tokave. Me ligjin 7501. 7501. Jemi pajis me tapi për këto toka me TP. Janë të regjistruar me këto AMTP, janë të regjistruar me hipotekë, në komunë të gjitha. Pse lindi ky problem në 2016? Çfarë ndodhi? Kush është ky person që na erdhi një letër për gjyq me përmbërim, që sikur këto prona i ka Bujar Lami ose Latif Lami. Edhe na erdhi shkresa që deri në vitin 2016 ne nuk kena pas asnjë lloj shkrese, pas një lloj njoftimi për gjykat. Kur morëm vesh që ky në vitin 2012 pas ka fitu këto prona, pas ka bon një gjyq në shkallë të parë që... Po ju nuk keni qenë prezent në këto gjyqe? Ne nuk kena pas asnjë lloj njoftimi për gjyq. Me sa duket gjithë problematika në fshatin Mazrek për Fisin Mici e ka sjell ky vendim i Agjencisë dhe Kthimit të Pronave i vitit 2002 me numër 64, ku trashëgimtarët e Avdi Lamit kanë kërkuar një sipërfaqe në total 14.800 m2, e cila përbëhet nga rënjullishte, pyje, kullota verore dhe tok ar. Por në mënyrë të çuditshme, ky komision këto prona dhe këtë sipërfaqe ka kthyer në një tokë truall, dhe kjo kleçkë është bërë për vetë faktin sepse Agjencia e Kthimit të Pronave nuk ka kompetencë që të njohë dhe të kthejë tokat ar dhe tokat bujqësore. Për këtë shkak, ky komision ka kthyer tokat ar të fshatit Mazrek në truall. Ai pretendo që këto kanë qenë toka të vjetra të këtij, por faktikisht ka qenë pyll, se si i ka marrë këto e nuk... Ku i ka marrë? I ka marrë nëpërmjet Kthimit dhe Kompensimit pronave. Në çfarë viti? Vitin 2012 është bërë gjyqi, nuk e di se kur ja kanë kthyr Kompensimit, ja kanë kthyr para 2012 sepse ai ka bërë një gjyq. Edhe i ka marrë me këtë gjyq të shirë na ka bloku në hipotekë, na ka bloku, ne nuk mund të bëjmë certifikatet e pronave. Edhe ka bën mbi vendosje ke pronat tona. Gjithashtu, në fund të këtij vendimi ne shohim që ka firmosur vetëm kryetari Robert Kreçi dhe mungojnë firmat e antarëve, të cilët kanë përpiluar këtë vendim, të nënkryetarit Lumturi Metani, të antarit Fatmir Shameti dhe të antarit tjetër Qemal Kurti, që në këto moment, me mungesën e 3 firmave të antarëve të këtij komisioni, ky vendim quhet i pasakt dhe i falsifikuar. Këtu jemi pranë gjykatës së shkallës së parë ku ndiqen proceset civile, ku familja Lami në 2012 ka hapur një proces gjyqësor për të anulluar të gjithë AMTP-t e Fisit Mici, por edhe të fshatarëve të tjerë në fshatin Mazrek, pasi vendimi i Kthimit të Pronave i 2002-shit binte në mbivendosje me disa prona në këtë fshat. Por pse familja Lami është kujtuar pas 10 vitesh për të hapur një proces gjyqësor, ku ndërkohë ata u bën pronar që në 2002-shin e një pjesë të konsiderueshme në fshatin Mazrek. Këtu është luajtur me një truk ligjor, pasi pas 10 vitesh, antarët e komisionit dhe kryetari i komisionit i cili bëri pronar familjen Lami nuk do të kishin asnjë lloj përgjegjësie penale, pasi shpërdorimi i detyrës, vepra penale e cila rëndonte mbi ta dhe falsifikimi i dokumentave, ishte parashkruar, dhe në 2012 familja Lami, gjithë familjarët që kanë qenë pale paditur, nuk kanë qenë prezent fare në këtë gjyq, nuk kanë përfaqësuar fare nga avokat, nuk kanë marrë fare njoftime dhe vendimi ka marrë formë prej pa dieninë e këtyre. Institucione kanë qenë si palë të tretë në këtë proces? Po, kanë qenë institucione, mbasi pala padice ka pasur institucione të tjera, si zyra e regjistrimit, Agjencia e Trajtimit të Pronës,
e tjerë, por avokatura shtetit, por palët nuk e kanë inkriminuar dhe nuk kanë marrë pjesë në proces. Ky vendim i 2012 i gjyqtares Rilinda Selimi ka marrë formë të prerë që në shkallë të parë. Po. Këtë proces në vitin 2012 e ka gjykuar gjyqtarja Rilinda Selimi. Tashmë ajo ka shkuar me ngritje dhe është gjyqtare pranë apelit administrativ këtu në Tiranë. Kjo gjyqtare nuk ka konstatuar fillimisht fallëcitetin dhe shpërdorimin e detyrës të punonjësve të Agjencisë të Kthimit të Pronave, ku në këtë vendim kemi vetëm firmën e kryetarit dhe mungojnë firmat e 3 anëtarëve të tjerë të këtij komisioni, të cilët bën pronar familjen Lami. Gjithashtu në këtë proces gjyqësor dyshohet që fisi Mici në fshatin Mazrek nuk është njoftuar fare dhe si përjedhoj ata nuk kanë pasur dieni se po zhvillohet një gjyq dhe po kërkohet që të shfuqizohen AMTP-t që ata janë bërë pronar në vitin 1991. Sipas të gjithë pretendimeve, emisioni Stop ka siguruar edhe gjithë njoftimet që janë bërë nga gjykata nëpërmjet ftuesit fisit Mici, por aty kemi konstatuar që këto janë njoftimet që gjyqtarja Rilinda Selimi i ka bërë familjarëve Mici në fshatin Mazrek për procesin gjyqësor si pale pa ditur. Në këto njoftime, me sy të lirë duket që kaligrafia e shkrimit të ftuesit të gjykatës zotit Dritan Mici është e njëjtë me kaligrafin e palës të paditur, Pollumb Ibrahim, Ramadan Tahir Gzi Mici e të tjerë. Gjithashtu institucionet shtetërore që kanë qenë pale tret në këtë proces gjyqësor, në mënyrë të habitshme nuk e kanë apeluar këtë vendim, dhe si rrjedhoi, ky vendim i gjyqtares Rilinda Selimi 2012-s mori formën e prerë direkt pa kaluar në apel. Pasi fisi Mici në fshatin Mazrek mori dieni që tokat që ata kishin marrë në 1991 nëpërmjet ligjit 7501 si toka bujqësore dhe në 2016 ata mësuan që këto toka ishin kthyer nga Agjencia e Trajtimit të Pronave familjarëve dhe trashëgimtarëve Lami, ata dyshonin dhe pretendonin që ky vendim i Agjencisë të Kthimit të Pronave ishte i falsifikuar. Për këtë arsye, ata bën një denoncim pranë prokurisë së Tiranës ku këtë çështje po jeton të asaj kohe prokuroria e Tiranës Mirela Zavalani. Kjo prokurore konstatoi shpërdorimin e detyrës që punonjësit e Agjencisë të Kthimit të Pronave kishin bërë me këtë vendim pasi nuk kishin verifikuar asaj kohe në hipotek këto prona dhe pse këto prona të cilat ishin prona bujqësore ky komisioni kishte kthyer në mënyrë të pakuptueshme si tokë truall. Por prokuroria ka gabuar në një moment tepër delikat. Tiranë 2016, prokurore Mirela Zavalani edhe pse gjatë hetimeve sipërfaqësore ka konstatuar shpërdorimin e detyrës për punonjësit e Agjencisë Kthimit Kompensimit të Pronave, por pushoi këtë çështje me justifikimin që vepra penale që binte mbi anëtarët e Agjencisë Kthimit Kompensimit të Pronave ishte parashkruar sepse kishin kaluar 10 vite. Prokuroria Zavalani duhet të ndiqte një tjetër pistë, atë të veprës penale të pastrimit të produkteve për të shuar këtë konflikt midis trashëgimtarëve Lami dhe fshatit Mazrek. Një rast identik si 2.u, rasti publikuar në Stop.co më parë për falsifikimin e vendimit të Agjencisë të Kthimit të Pronave, ku u mor në mënyrë të padrejtë një tokë shtete spitalit të traumës në favor të privatit, por kësaj radhe kolegu i Zavalanit, Ervin Karanja, ka dërguar në gjykat për arrestim personat përgjegjës me veprën penale të pastrimit të produkteve, duke shuar konfliktin dhe duke quar pronën aty ku duhet i ishte. Zoti Karanja, një minutë ko, mundesh? Emisioni Stop është interesuar në lidhje me rastin që ju edhe nisët hetimin nga një denoncim nga policia shtetit në lidhje me spitalin ushtarak. Kemi të reja çfarë zhvillime ka ndodhur? Po kemi zhvillime. Personat e akuzuar për veprën penale të pastrimit të produkteve veprës penale janë dërguar për gjykim.